Muaj i gusht është muaj i pushimit për gjithë sistemin e drejtësisë, duke bërë që të gjitha proceset gjyqësore dhe ato hetimore të shtyhen për në shtator. Aktualisht pranë gjykatave dhe prokurorive respektive gjenden vetëm gjyqtarët dhe prokurorët e gatshëm për efekt të vlerësimit të masave të sigurisë në rastet e personave të ndaluar në kushtet e flagrancës. Në këtë mënyrë, gjykata e shkallës së parë në Durrës praktikisht ka mbyllur dyert, siç ka mbyllur edhe dyert prokuroria. Por përgjatë këtij muaji vere, ky është një fenomen që prek të gjitha institucionet e drejtësisë në të gjithë vendin. Në fakt, muajt e fundit, për shkak të fillimit të zbatimit të reformës së sistemit të drejtësisë, e gjithë trupa e gjyqtarëve dhe prokurorëve është bërë subjekt i procesit të rivlerësimit. Një pjesë e gjyqtarëve dhe prokurorëve nuk e kanë kaluar provën, duke sjell edhe vështirësi në punën e disa prej institucioneve kolegjale të drejtësisë. Aktualisht ende panisur pushimet, gjykata kushtetuese nuk funksionon më, pasi nuk ka kuorumin e nevojshëm të anëtarëve. Nga ana tjetër, edhe kolegjet penale dhe civile të gjykatës së lartë kanë vështirësi në marrjen e vendimeve. Të vetmet gjykata që funksionojnë me gjithë shkurtimet që kanë pësuar, janë ato të shkallës së parë dhe ato të apelit. Por tani në muajin gusht, drejtësia do të bëjë me të vërtet pushim. Kuadri ligjore ka centralizuar periudhën e pushimit vjetor për gjithë sistemin e drejtësisë, duke e lënë atë për muajin më të nxehtë të verës. Pranë gjykatës së shkallës së parë në Durrës mësohet se ky tashmë është një zhvillim i pritshëm dhe kalendari i seancave gjyqësore është hartuar në mënyrë të tillë që gjatë këtij muaji të mos lihen data për zhvillimin e proceseve gjyqësore. Por me qëllim për të mos penguar punën në raste të veçanta për të mos sjellë shkeljen e të drejtave të qytetarëve, trupa e gjyqtarit të gatshëm do të jenë në punë, ndërkohë që edhe Prokuroria e Durrësit ka parashikuar qëndrimin në punë të disa prokurorëve të gatshëm.